thonë dikush, qyr, qyr, qyr. A çka me qyr, tha qyr. Mrapa ti më thonë, nuk kalon kjo, po me shku deri në fund. E më kanë thonë, kryetar Bashkim, e ki fjalorin e ashtë. Beqani, nuk ja fali vetit. Jem konë seancë, u votojke ligji për pagën minimale. Edhe e kem ditë që s'kalon se s'i kish votat. E pritshim kur dështon, unë mu marrë vesh, me ja votu na ligjin, opozita, po me hi edhe veteran. Dikush, qyr, qyr, qyr. A çka me qyr, tha qyr. Mrapa kishin ardhë Lista Serbe me votu vetëm atë ligj, nuk rrishin parlament, nuk votojshin, e vetë një herë që kanë ardhë dhe e kanë votu atë ligj. E pas konë tamon që s'ndini ju, unë o dashtë në aty me thonë, nuk kalon kjo. E o dashtë jo, jo me sha, jo me fy, po me shku deri në fund. E ko, a e dini, a e dini pse s'e kom bo? A e dini pse s'e kom bo? E tha Ardiani. Kom çu kry kur o ko vakti. Mas Prekazit Jasharve, me pa ulë unë e kryt, nuk e di ku ishit. Po s'e kom ulë kryt. Nuk e kom ulë kryt, se.